Qindra qytetarë u drejtuan në jug të ripit të Gazës duke ju ikur sulmeve të vazhdueshme izraelite në veri të enklavës. Kryefamiliari Ahmed Al-Kahlui tha se dhuna, mungesa e ushqimit, ujit dhe ilaçeve e kishin detyruar atë të ikte me familjen e tij, pavarësisht se po përballej me të njëjtat mungesa në jug. Fëmijët nuk flen, vajza ime zgjohet shpesh duke qarë. Unë ngushulloj atë dhe ngushulloj të mëshuarit. Kjo nuk është një mënyrë për të jetuar. Bota arabe na ka zhgënjur, na ka dërguar ndihmë. Çfarë duhet të bëj unë me këtë ndihmë? Nuk shkon në Gaza. Çfarë do të bëjnë me këtë ndihmë? Pse nuk vini të na ndihmoni, të na çlironi nga pushtimi që po na bombardon majtas e djathas? Ata nuk bëjnë dallim mes civilëve apo militantëve. Kushdo që do të dalë përpara do të vritet. Askush nuk do të mbetet gjallë. Ne fillimisht e lam të ukami në mes të Gazës dhe tani kemi ardhur në jug dhe gjatë gjithë udhëtimit ton pam vdekjen, frikën. Dhe pjesa më rrezikshme ishte kur po largoheshim nga Hebrejt. Ata na ndaluan dhe na thanë për të ngritur duart lart. Morën disa burra që ishin me ne. Ne e pam vdekjen me sy tan, kudo kishim frikë. Situatë kjo nuk ka ndodhur kurrë, as në të kaluarën, as në të gjitha luftrat e tjera të mëparshme. Nuk ka ndodhur kur vdekje masive, shprëngullje dhe uri. Ne kemi lënë shtëpit tona dhe gjërat tona, vetëm për të ikur për jetët tona dhe fëmijët tanë. Gjatë ditëve të fundit, më shumë se 100.000 banorë janë larguar nga jugu, tha të shtunën zëdhënësi kryesor ushtarak Daniel Hagari. Zyrtarët palestinesë thanë të premten se 11.078 banorë të Gazës janë vrarë nga sulmet ajrore, rreth 40% e tyre fëmijë. Dhe sulmet vijojnë teksa palestinezët nxitojnë drejt spitalit Nasser, një prej spitaleve që vijon të funksionojë ndonse në kushte shumë të vështira. Situata është edhe më e vështirë pas sulmit mbi spitalin izraelit më të madh Al-Shifa. Një prej mjekëve tha se nuk ka më sistem shëndetësor. Çfarë po bëhet është prej iniciativës vullnetare të mjekëve të vendosur të mos i braktisin pacientët e tyre. Edhe ata po humbin shpresën teksa lën shënime të tilla si kushdo që të mbetet i fundit le tregoj se bëm çfarë mundem dhe të na kujtojnë. Në këto kushte, organizata e doktorëve pa kufi po bën thirrje për armpushim.